أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد ابن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين الله عز وجل فالندرهم صلوات السلامة يا درغي محمد صلى الله عليه وسلم فاميلة ستي تندرشمة شوق وتي فسنك dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Falënderojmë Allahun Azza wa Jall për mirësitë dhe begatitë e mëdha që na e ka dhënë. Sot me lejnë Allahut Azza wa Jall vazhdojmë me jetën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam duke mësuar nga ndodhitë e arta e të çmueshme që ndodhin në jetën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Të gjitha këto me një qëllim që neve me na dhon ymit, shpresa që të vazhdim rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Me mësu jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk është hiqaje, nuk është traditë, nuk është vetëm një tregim i thjeshtë, por së në veçanti është ibadet. E pastaj është mësim, dobi, shtimi i imanit dhe përcaktimi i gjunaheve dhe mëkateve. Kështu a bëjmë dije që të gjithëve se secili i cili ulet dhe ndëgjon ders nga jeta e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam apo ndonjë mësim tjetër që është i dobishëm ta bën në jetë që të fiton shpërblim. Ta bën tamamine në jetë me zemrën e vet që të fiton shpërblimin te Allahut dhe Allahu t'ia fal dhe fshin gjunahet. Sepse mezhlisi e ilmit është mezhlis ku shtohen sevapët e të mirat dhe ku paksohen gjunahet dhe të këqijat. Sot me lejnë Allahut azza wa jall kalojmë në problemet që i kishë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ballafaqim me ju musliman duke qenë në Mekke. Telashe mbi telashe, problem mbi problem, derisa Muhamedi sallallahu alaihi wasallam krahas asaj që i bënin telashe dhe probleme në qabe, në rrugë, fillun mi bëhë probleme edhe të shpia e vetë. Edhe të shpia e vetë fillun mos me lonë rahat Muhamedin sallallahu alaihi wasallam. I bënin zhurë, e pengonin, e nënçmonin, folnin fjalë të këqija për atë, në prezencë të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, në shpinë, vetëm për ta sqetësuar Muhamedin sallallahu alajhi wasallam. Nga dikujt më të këqij të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ishte vetë Ebu Lehebi, dhe i dyti El Hakem, Ibn Abi al-As. Këto dy ishin ata kojshi të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që patën marrë përsipër që rrugën t'ia fliqin Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, që bërllokët prej shtëpisë së vet i linin para derës së Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, rrugën t'ia fliqnin vetëm për ta sqetësuar Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, që ai të mos jetë rahat, që ai të bëhet pishman nga Islami dhe pejgamberlëki i tij. Shqoni, qëfarë larkë pamësie, kërsnimet të ndryshme, rahje, burgosit të shokve të Muhamedit sasëm dhe nga ana tjetër, edhe rrugën, edhe në shpit vetë nuk e linin rahat Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Një ditë prej ditëve Muhamedit sallallahu alaihi wasallam e mor shkembën, plancin që ja gjujtëm për para derës së ti, dhe shkoj të dera e hakemit dhe i tha, e ju gjivarin hadha, qëfar kom shilëk, i tha, o kjo, qëfar ku shilëk, o kjo, qëfar ku shi, i tha, e ti, dhe i ala, atë onësh në rrug, apet se ala para dere, Muhamedi sasëm, si ju hakmir, si kur që e meritojnë mu hakmar. Nga problemet që ja banin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ishte që Ebu Gjehli me disa të tjerë, e zgjedhë njërin më të keq në Mekke dhe i than, mere këtë plancin, e filan devës, të filan famines, dhe kur Muhamedi sallallahu alajhi wasallam të shkon në sejdë, dhe shko dhe gjuja plancin në kry. Po, edhe këtë tja banën. Një badet, në sejdë, ku i pengoj ai? Në brendit të qabës, i drejtum ka qabja, as kujt si azur rrugën, as kujt nuk ju kërcnu, as kanë se ofendoj, sejdë dhe keme bo. Ama është realitet se sejdja ju pengon shumë kushit.
Edhe kanë me mbet të tillët që ju pengon sejdja. Sejdë me një vend përcaktum, me ul ballin në tokë, në shpinë Allahut, në vendin e veçantë, në vendin më të mirë, edhe dikujt me i pengu, mos me ta marrë mendja, ama kjo është hakikat, kjo është realitet. Dhe ata thanë, merë ti këtë plancë dhe shko gjuja në kryjë Muhammedi s.a.s. Dhe shkoj, ja gjuj ti ka kryja në shpinë Muhammedi s.a.s. plancën e devës. Dhe që është majkeqja asë kanë se lejonën që ti afrot dhe ta largon pa pastërtin nga shpina e ndërshme e Muhammedi s.a.s. Asë kush guzeke. Deri sa vjen Fatimia radiallahu anha, bija e pejgamberit s.a.s. edhe ajo largon nga shpina e pejgamberit s.a.s. atë plancë, të cilën ja gjujtën në shpinë me pa drejtësi, që shoni vetëm për ta nënçmu, për të ardhë era e keqe, për ta ofendu, për mos me mujtë me qukryt nga kibla, nga sejdja, dhe tjetë yrë nek i keqë për tjertë, dhe me këse kush e pranon fejnë e këti Muhamedi, ata kështu dëshin me thonë, ko mu bo me behone, ketë kina me leqit, kina me largu, kina me distancu nga mesi jonë, nga rejthi jonë. Këtë e kishim për qëllim, se kush do të bëhet musliman, kështu ka mi pas problemet. Kështu ka mi pas të lashet. Dhe ata u talshin anash, keshin me të madhe, u gëzojshin, deri sa erdhë Fatimia radhiallahu anha, bija e vetë dhe e largoj plonë, sepse tjetër kush nuk mujke. Dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, kur e qoj kryt nga sejdja, tha Allahu ju bëft helaq. U trishtun, u friksun me të madhe, sepse e dinin se duaja, lutja e ati të cilët i bëhet pa drejt në brendit të qabës, bëhet kabul prej Allahun të azzëvajan. U trishtun, u rënqethen dhe hikën u shka përderdhen nga frika se do t'ju vjen dënimi i Allahut subhanahu wa ta'ala. Dua që të them se muslimoni du t'jetë krenar me fejnë e vetë dhe të mos hamejnë dhe t'as njëherë, pa marë parasysh të lasheve dhe problemeve që i kemi në zamanin, në kohën që jetojmë na si musliman dhe të tjerit, në veçantin disa vende ku musliman të hekin me të madhe, të kemi parasysh se huffetil gjennetu bil me kerih, se gjenneti është rrethu me të lashe dhe me probleme. Në gjennet nuk hitë pa të lashe dhe pa probleme, pa vështërësi. Kështu e ka kjo rrugë? Kështu e patë edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam? Dhe këto mësime, këto hadithe kanë mbetë prezente deri në ditën e sodit e deri në kiamet, për me na e bën edhe me dije, se kështu është kjo rrugë. Na përket shka kim sëjmë të regimet jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Që ta kemi yrnek dhe shembull, u dhryfyjes në rrugën të cënë e kimi marë në drejtim të gjennetit. Nga të këqia që ja banin Muhammedit s.a.s. ishte që mushrikt e përgojonin Muhammedin s.a.s. e përkesh një natë, a i folke diçka, janë iske inë alhamdulillah, ata vinin mushrikt, ja bëshe inë alhamdulillah, edhe ato parasive, jo për ta përsërit fjarën e pejgamberit s.a.s., për ta përkesh atë. Muhamedi s.a.s. lëviz ke dorën, atë e lëviz shindorën prej djast apo në të majtë. Muhamedi s.a.s. u qekin kom, ata u qeshin kom. Ebu Lehebi shpesh viken në dërës, ku lezike Muhamedi s.a.s. Kur'an, a i leza ajetet ki këne luj me ajetet Kur'anore. A i kalzo halal haram, a i luj me halalin, me haramin nga ona e djastë. O vlezër, gjitha këto talje, që ndoshta ndonjëherë shejtoni ju ban vezvese dhe muslimanve, duke mendu se do të ban diçka ma interesant, por dini fort mirë se mu tal, me bo shaka, me lujt, me një jetë kur anor, del prej fejs o gjematë. Dush me dalu kur lun me hoq, kur lun me djetar, dush me dalu kur lun me ajet Kur'anor. Hoqa është njërë, edhe nëse lun me ta punë e madhe.
është njërë që ndoshta ndonjëherë e bje momenti dhe rrethona që me bo shaka edhe me hoxhën. Apo me përkesh diçka edhe hat, se edhe ai njeria, edhe ai ka mundësi me gabu. Edhe pse nuk është e hishme, nuk është e mirë, ama nuk është kufër, nuk është dalje prej fesë. Ama me lujt me halalin, me lujt me haramin, me lujt me ajetin kuranor, mutall me te, me përsërit, me përkesh, vallahi, nëse e ban këtë me qëllim, je bo Ebu Leheb. Bashk me ta je në xhenem. Zguxon. Kjo është vije kuqe. Pike rrezikshme dhe hatashme që besimtari se alejon vetes me bo këtë gabim. Të kemi të qarta këto mesele. Dhe të kemi kujdes që kur flasim për fe, kur flasim për halal dhe haram, kur flasim për xhenet dhe xhehenem, të kemi kujdes të veçantë se çfarë llafe kemi me shqiptu me gjuhën tonë. Sepse penjë është shumë i hollë mes xhenetit dhe xhehenemit. Është vije kuqe dhe rrezikshme që zguxon muslimani me afru asaj vije. Fillon që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur kaloi ke rrethatinve, edhe ata me u folshin i citojshin ajetet kuranore që ai i citojke. Dhe Allahu azza xal zbriti shpallën xhevapin prej qellit dhe i tha: "Wailul likulli humazatin lumaza." Allahu akbar. Mirë. Për atë, mjerë për atë, vaj e vaj për atë, qëfar dënimi dhe gjenemi ka mu dik aj, i cili është humeze, lumeze. Humeze është aj cilit përkesh para ftyre, para syve. Ti lëviz me dur, aj lëviz me dur. Me drejt apo me të pa drejt. Ti fol lafe, aj ti përsërit lafet. Përkesh, lumë, thjesht. Si që a banin Muhammedit a sëllëm. Kurse lumeze është me folë për atë njëri me përkesh mas shpine. Masi që ajtë shkon nuk më dëgjon, e përkesh atë, lunë me te. Sepse këta më shrek, u talëshin me Muhammedin s.a.s. edhe para ftyre, për edhe mas shpine folënin për atë. Pra lumeze është ajtë cili talët me istomin dhe muslimant, kështu para syve tëmve, kurse lumeze, është ata të cëtë talën ma shpinës së muslimanve. Sot kur musliman nuk din me ndëru fejnë e vetë, nuk din me respektu dinin e vetë, të tjerit marin guzimin, të tjerit marin guzimin, vetëm me nabo humeze, s'ka më lumeze. Jo musliman e ditës së sodit, hapta sa shqiqare, e qesin mediume, bëjnë dokumentare, duke o talë me istomin dhe muslimantë. Duke u talë me islamin dhe muslimant. Pse? Nga se vetë muslimant e kanë leju të gjithve një gjotë të tim. Shkaku se ata vetë nuk kanë ditë me ndëru dhe respektu fejnë dhe dinin e vetë, vetë nuk janë tregu musliman hakikat ashtu si gjduhet, dhe të tjerit marin guzimin që të talën me muslimant ashiqare. Heq pa mare. Mjerë e vaj për ata që marin kësi guzimi më utal me muslimat. Ebu Lehebi prezentike me Muhammedin s.a.s. në shpallet e ndryshme derisa ishte prezent në një rast edhe kur u shpall ajeti kuranor për faljen e namazit, për obligueshmërinë e faljes e namazit kur namazi u bo farz. Dhe Ebu Lehebi deri sa një rast erdhë Muhammedi s.a.s. ju kërcnu. Vazhdim e lejnë Allahot në dersin e ardhshëm. Elhamdulillahi Rabbil Alamin.